Një pjesë e qytetarëve Shkodrani janë përgjigjur negativisht presidentit të Shqipërisë Ilir Meta për thirrjen që ai bëri për një tubim në Tiranë në 2 mars të këtij viti për të ndalur sipas tij grushtin ndaj shtetit nga ana e qeverisë. Sipas qytetarëve, presidenti duhet të jetë mbi të gjitha palët dhe jo të ndërmarrë veprime të tilla si tubimi. Unë duhet me kenë anti-shqiptar, më. Ai nuk ka shqiptar. Ai se ka për popën. Ai e ka për parën që ka vënë, pasonin. Për popull s'ka menuar ditë çyshe ka filluar politikën. Si më marr pjesë, marr pjesë në punë hiç. Yes. Do të ketë gushtet e çfarë gushtet më punash. Ne do në më rregullu punë, të do në më ngatrru punë. Çfarë gushtet po çe? A është thirrje që nuk do të më vë presidenti? E presidenti duhet më kanë mi palt, më normalizu problemet e vendit, më dal zot vendit, po ke nuk e dali zot. Për mua thirrja e presidentit është e jashtë ligjshme, e jashtë normale. Edhe mos me kenë me ligjet hish, është jashtë normalitetit njërzimit. Presidenti i Republikës nuk duhet mu bo palët me opozitin. A i mund tjenë mi opozitin edhe mi mazhorancën me jafru. Ja mu fute me thonë dhe të bëjmë luft, a i luft bënë i thiri për luft. E pa moralshme. Ka dhe nga ata qytetarë të cilët janë pro presidentit dhe fajsojnë qeverin për krizën politike, ndërsa të tjerët nuk duan t'ia dinë as pak për politikën dhe kërkojnë që të zgjidhen problemet socialo-ekonomike që kanë. Për mendimin tim situata nuk është e mirë. Për mua qeveria ashtu kap gjitha pushtetet, edhe për mua është demokracia në rrezik. Meta t'marrin, mos t'i uçajnë hallin, pa t'marrin e shtojnë pensionet ne, meta, se kena 100.000 lek e kam kurrizin cop. E blej ilaçet me pension, meta, që për meten, ata vjedhin e në vujmë. Katastrofa kja, punë, katastrofa, vëse jena plaka s'kena ku shkojmë, se me kënë të reja me ikë, ikëni edhe ju. Prej disa ditësh presidenti Meta është faqur agresiv në deklaratat publike duke sulmuar qeverinë dhe disa prej ndërkombëtarëve, ndërsa ndërmori një akt që nuk pritej, duke paralajmëruar tubimin e 2 marsit. Ajo që pritet është nëse qytetarët shqiptar do t'i përgjigjen ose jo kësaj thirrje të pazakontë të kreut të shtetit.